Të dashur dëgjues, teleshikues të Radio Televizionit Iliria, mirë se po takohemi me emisionin e radhës Ramazani me Mergatën tonë. Emision tani më ky u bë i njohur gjatë këtij muaji të Ramazani, ku vemi në lidhje virtuale me bashkëdhëtare tonë. Për sot, si çdo natë apo çdo ditë të Ramazanit, kemi të ftuar mergimtarin tonë nga Prishtina, i cili për momentin është në Zvicër, dhe e kemi hoxhën Ferid Ademi, cilin e përshëndesim nëse kemi një lidhje. Selam aleikum. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit hoxhë nderuar që pranuat ftesën që të jeni pjesë e emisionit Ramazani me mergatën tonë. Ska gjë, faleminderit për ju vetë shumë për ftesën që na përzgjodhët neve të jemi pjesë e misionit tuaj. E kemi një obligim që gjatë këtij muaji të Ramazanit dhe jo vetëm, të jemi sa më afër me bashkëdhëtarët tonë. Për fillim, unë vetëm me bëna një informim për dëgjuesit dhe teleshikuesit e Radio Televizionit Iliria, se Ferid Ademin e kemi nga Prishtina dhe tani për momentin imam në Zvicër dhe më gjatë nuk fola për juve. A bo një lutëm një informim të shkurtër se kush është hoxh Ferid Ademi për dëgjuesit dhe teleshikuesit tonë? Po, gjithsesi edhe një herë faleminderit shumë për ftesën. Hoxh Ferid Ademi është një priodëllore shumë të thjeshtë, modest inshallah, ku medresën e mesme laudën e kemi përfunduar në Prishtinë në vitin 2009, pastaj kemi vazhduar studimet postdiplomike, do të thonë në fakultetin e shëriatit në Medinën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku përfundova në fund të vitit 2015. Dhe pastaj si çdo kohë, si çdo davegjit që le ka për detyrë dhe obligim, po kthyen në trojet e veta dhe me dhonë kontributin, po kthyen edhe na dhe vazhdojmë kemi iman për gjatë 6 vite gati në një fshat prej fshatrave të Prishtinës, një fshat i quajtur Davishat. Edhe pastaj deshja Allah që të vimë kënej në Evropë dhe të kemi një përvojë, dhe më thonë, në për Evropë, si në Suedi, në Gjermani, pastaj tani këtu në Zvicër, me gjematin e këtu ujtë mërgatës. Mashallah. Vjen mirë hoqë, po anë thu pak se qysh është gjendja e komunitetit shqiptar musliman në Zvicër, edhe pse ju mergimtarët e njifni jo vetëm në Zvicër, për dhe jashtë Zvicëve. Po, sigurisht që kjo lidhja jonë me shqiptarët, sepse sot të tëtë bota është bashkë me vodit, ka qenë ndoshta dhe jo prej tani ku kemi orë këtë, po edhe qysh prej studime për në kanë Medina, kemi pasur të tëtë një fokus dhe një frekuentim të madhë prej vendeve të Evropës, nga shqiptarët ku vjen numri edhe në haq, dhe kishme shkëmbeshëm shumë përvoja me ta dhe shumë informata ndryshme për islamin, për gjendjen e tyre në përgjithësi. Po ja që tash përjetuam edhe vetë, me thonë pak a shumë, nësë të mund të themi me pak fjallë, në përgjithësi islami dhe ta vete në përgjithësi praktika islame në këto vende ka fillu të lëzojnë, ndoshta të them, si për mas në 5-6 vitet e fundit, më shumë, më të male, pa thuj se tani në të gjitha vendet të Evropës, unë ku kam qenë Suedi, sigurisht kishen qenë pak me vonej se sa vendet tjera që në Zvicra, mirë po këtu në Zvicër vërtet shijet që rëbon një punë madhe, si për mas prej o gjallarët e cilë kanarë dhe më herët se onë këtu, dhe kanë punu shumë, cëllet kanë ble gjamia, cëllet kanë dërtu gjamia, apo kanë ka rasi ku ka shëndru, do thonë prej kisht të në gjamia, dhe shqiet një vëllet shumë i madhë, dhe lëzërve tonë, kolegëve, vëllëlarve, po dhe muslimarve, vëlleti muslimarve në përgjithsi, se pa vëlletin e tyre në parrijet kur gjo. Mirë po,
zëherë kur është të të më thonë në emën të në emën të fezë dhe me sinceritet të pjohet arrijet edhe suksesit. Dhe në këtu e kam po se vërtet është punu, është punu dhe në përgjithsi mund të themi që në Zvicër në është arë nga një mejda në lovë në Evropë për nga përparim dhe zhvillim dhe hecja për para e komunitetit kësë në musliman përgjithsi, po të pa pjasë, po së dhe mësë shqiptarve me që anti është një mashallah për një përparim i mirë, me aktivitetet të ndryshme, me lëvizjet të ndryshme, me mësimet të ndryshme, kështë që falendrojmë Allah në të për këtë motivë mirësi. Alhamdulillah. Para se të flasim pak për xhami dhe aktivitetet e xhamisë, a bon që pjës pak për dobin e agjerimit? Po, gjithsesi. Pa dyshim që nuk jam unë i vetë mi asi pari që kanë folë shumë ekspertë të gjëllarë në ma për dobit e agjerimit. Mirë po, kësha me specifikua dobit e agjerimit aspektin shpirtëror dhe fizik janë dobit vërtet jashtëzakonshme dhe këto janë vërtetuar praktikisht do të thonë nga njerëzit në përgjithësi, jo vetëm nga muslimanët. Mirë po, ajo që ka mendoj që është qëllimi kryesor dhe final dhe ai kulminacioni pjedestali më i lartë që Allah subhanahu wa taala dëshiron nga robët e tij që ta arrijmë ne atë, dhe që ne kemi realisht nevojën më të madhe është devotshmëria. Nëpërmjet agjërimit, është një prej metodave më të mira që njeriu arrin devotshmërinë dhe aprimin për të Zotit të tij, sepse këtë kemi dhe argument, madje edhe fjalën e Rasulullah sallallahu alajhi wasallam, ku i drejtohet të rive të cilët nuk kanë mundësi në martu. Dhe thot nëse mund të martu martori, por nëse ju atëre agjeroni. Pra agjerimi është një prej formave më të mira, më të bukura, që njeriu e ndalë të stopon vetëm prej shumë themi qepë epshëm të kësoj bote, që fokusohet më shumë aja ana psikike dhe shpirtërore që arrin të ndjerë dhe më shumë adhurimin të cilën ja bënë Zotit e ti dhe pa dyshim që e stopon dhe më shumë nga dëshirat dhe ndalesat të cilët zakonisht njeriu është i prirur për to. Prandaj, agjerimi themi pra shkurtimisht përveç të vive të mëdhaja që i ka fizike, shëndetësore, trupore, është ajo kërpresoria që arrin njeriu të bëj më të vetëdijshëm dhe më të moralshëm dhe më të ndërgjegjshëm, fillimisht në rrafshin vertikal me Zotin e tij, po pa dyshim që edhe në atë rrafshin horizontal me njerëzit që i ka në rrethin e tij, familjen, shoqërinë në përgjithësi, pra bën që të jetë shumë më i vetëdijshëm, më i devotshëm dhe më i dobishëm, realisht, dhe më i dobishëm. Qase vetë pejgamberi alayhis salam kur thot në një hadith vërtet, thot nëse robi nuk e lën fjalën e kot, fjalën e rrejshme dhe punën me të, atëherë thot Zoti i tij se nuk ka nevojë që ai ta lën ushqimin dhe pijen për shkak kësaj. Prandaj nuk ka nevojë Allahu të as ne nuk kemi ndonjë dobi prej saj, nëse ne do të nuk largohemi prej këshillave dhe që kjo gjë të bëhet shkaktar që ne jemi, domethënë më produktiv dhe më afër Allahut subhanahu wa taala. Po që ndërëm faleminderit, ju përveç taj në Zvicër, ma herët i nikonë edhe në vendet tjera që i përmendet, po pak të fis një pyqe që jo kom parashtru edhe imamat të tjerë, po elhamdullat që se cilin për marë matë mirë se tjetën si përgjigje, gërbeqarët në gërbetat që në vatërën e huaj dhe me gjitha këto jetën dinamike që e kanë andryshon nëse vapi i ibadetit në përgjësi dhe i agjerimit në veçanti të gjyrbëqarët? Nuk mund të specifikohim se vapin agjerimit asë në një ibadeti në bazë të kalkulimeve që njerëzit mund t'i përjetojnë në me thamë në këtë botë. Mirë po, është njerë sigurët që sa më shumë paracitet vështërsia, sa më shumë paracitet problematika apo pengesa që mund të hasë njerëzit në kryurin e adhurimeve, apo malli për atë dhejmë
por ta ndjer veten sa më shpirtërisht më të qetë dhe më mirë dhe më stabil. Po dëshmi që gjitha këto e kanë atë mbrojtës në përbash që quhet një sakrificë e madhe dhe një durim, të cilën nëse njeriu vërtet të bën durim në këtë dhe ka çdo herë synim të sin Allah subhanahu wa taala, pa dëshim që Allah Zogjel ka mi shpërdyje shumë ma shumë dërsta se sa i cili agjeron në kushtet teme, në kushtet më të mira, po ka ndo një prej këty në të lashe, ka shpërdim me më të madhë, dhe se Allah subhanahu wa taala thët, inë në më gëthë të sabirun e gjëram bidhe i rihisa. Pra që tëra ke lidhet me sabirun dhe durimin, dhe Allah të dhe vërtet të Allah i shpërblem durimtarët pa hesab, pa llogari. Pra nuk mund të kalkulojmë të llogarisim se sa, mirë po pa dyshim që shpërdimi është më i madh për llogjimtarët të cilët janë larg vendeve të tyre, larg atdheve të tyre, larg familjeve të tyre dhe të cilët janë të preokupuar çdo herë me punë të ndryshme. Faleminderit, Allah i ndroft, Hoxhë nderuar, po na e përmendëm disa herë që jo vetëm në Zvicër, po ishte në vendet e tjera dhe besoj që jeni informu pak për sfidat që i kanë pas mërgjimtarët në të kaluarën në praktikën e fesë në përgjësi, po edhe në mbajtjen e Ramazanit në veçanti. A mund është pak me na folë për këtë? Po, sa i përket kësaj çështje, nuk isha me thonë që ndoshta ka pas raste që janë ballafaque me sprova të ndryshme sa i përket Ramazanit, sepse në përgjësi që dihet që Evropa është një sistem më liberal, një sistem demokratik dhe nuk ka pas ushtrim të ndonjë dhune siç ka pas në vitet të 80-ta, 90-ta, por përgjithsi në kohën e komunizmit në vendet tona, në trojë tona, nuk hasim ndonjë vështirësi që kanë pas, mirë po sigurisht që thuhet se ka pas ndoshta ajo një mungesë apo atmosferë të Ramazanit, ku ka pas mungesa të gjamive, ka pas mungesa të organizimit të iftareve, paljes të ravinë, në përgjësi dhe me hanë aktivitetet Ramazanit dhe lartë një pyteve që zakonisht musliman të dinë mi bohë në mirën më të mirë, së qofë në aspektin e përbakësht, dhe me thonë, publik dhe qofë në aspektin e thonë individual. Këtu shlijet që gjejmë të ta si një loj mallin, një loj mërzijet, cilët pa dyshim që sidomos para luftës kanë pasur më thonë mungesë të madhe të këtyre ndjenjave dhe emocioneve. Dhe shihet von nga përluaja ime që jam tash këto vite apo këtë kohë që jam në këto vend dhe shihet që e shprehin herë pas here se kanë pasur vërtet vështirësi dhe kanë pasur më thonë mungesë të ndjenjave dhe emocioneve. Por si do qoftë nuk kanë pas do një penges nga shteti ose në një shtypje dhe ka shumë për tyre që kanë bajt agjerit, kanë bajt Ramazanit dhe alhamdulillah nuk ka dikun do njëherë vendi apo largësia apo punat që të zbrapsën nga fja islam. Andet, ho gjendëruar në fol, pak ndrojmë, tem pak ndrojmë në fol, pak të lutëm për gjamin ku jo atje jeni imam. A është, keni gjamin që e kanë ble bashkëtëtarët, e keni me qera, në falë pak për gjendë në gjamin së lutëm. Në regull. Na për momentin nuk kemi foto të gjamis, po hajrë në shala. Në shala. Vëtë në trego pak gjendja gjamis ishë është. Allah është vëllirë, që qërë, nëse unë thashtë se për këtë Zvicrës, është vërtet një punë e madhë po dhe në hapë shumë gjamië, kështë që është nështë vështirë të vëndë që të ketë informata për gjitha, ose informacion, ose... A keni vend të mjaftushëm për falje, për sa veta në zanë gjamia juj, a keni dhoma të mësimit, a keni hapsira për gjinin femnore, a është mjaftushme? Se për që Zvicra ma mirë se vene tjera, këto morëm këndë informacion edhe s'kanë pa i poplë që dojnë si në Zvicrë ma. Po, unë e përklasë për gjami për jemon, nuk është të mjaftushme për gjematin që është, sepse nuk po ndë një frekuentim të madhë është një vend i qetë, një vend më pak i banushëm prej shqiptare së dëmës,
Mirë po, kam më shpejt e shirën dhe në hekën që ka finë të minë e tyre dhe të shfaqën dhe të vëpërnë atë për aktivitetet që muslimanë të blatin gjdo pjesë të më thonë të Zvicrës gjenë dhe një gjami, qoftë dhe nëse ka shumë pak aty muslimanë. Mirë po them që shumë afër këtu ku jemi na, janë dy gjami jetë vëllaja, që janë dhe thonë në hesi të shqiptarë, për janë imam shqiptarë, që unë i kam vizitu të ashpik dhe janë vërtet shumë edhe me një strukturë, edhe me një pamje dhe aktivitetet madhështore ku nësësën në gjami shetë dhe me thonë hapsira të ndryshme si për mësim besim, si për palje, si për zyvire të ndryshme të imami ku a e funksionan dhe ushtërën punën e ti me gaditën, ku ka rastë të mirën dhe me rastë të mëhanë psikologjike apo me rukit e cilët njerëzë kanë zakonisht të nashët ndryshme. Pra, thjeshtë kanë hapsira të shumëta dhe aktivitetet të shumëta. Dërsa saj për këtë gjami, sash ku jemë në këtu, është një gjami e vogël e cila është, nuk është dhe, është marrë me qira. Pra, prafërsisht që 2 vite janë në këtë objekt këtu. Mirë po, mund të thamë dhe më thonë që është me të gjitha kushtet që mund të jetë në gjami, me kafeterinë për cilëse, ku aty pastaj sigurisht bën edhe kontribute tjera për xhamin. Po më fal, aktivitete me fëmijë, a i keni mundësit me majt mësim besim me gjeneratet e reja? Këtu një përparësi dhe një shej pozitive që e kompone këtë xhamirë se jo vetëm fëmijët, po dhe të moshuarit, janë shumë të interesum për mësim besim, që dhe mos për mësimin e lezimin e Kuranit. Dhe kemi patur se çdo ditë aktivitete të ndryshme, sidomos me lexim të Kuranit dhe përmirësim leximit të tij kështu më radh. Dhe kanë pa një energji shumë të mirë, ani pse nuk janë në xhamat i madh, mirë po ka një energji shumë të mirë, ku thash kemi aktivitete si për mësimin e fëmijëve, si të vjetërve, si ligjërata javore, kemi dy ligjërata, apo tri realisht i kemi në javë, dërsa thash aktivitetet janë përgjithshme, sidomos me Kur'anin përgjithshme. Ju vetë, a jeni hafiz, më falë, a lexoni Kur'an para xhamatit më pari, pastaj shtini ata me lexu? Ka raste dhe ashtu, mirë po më shumë shkojmë në ushtrim të leximit. Se pyetja ishte qëllimin e kam edhe pak, ka fund i emisionit me kërku pak për juve me lexu pak Kur'an për dëgjuesit dhe teleshikuesit e emisionit Ramazani e mërgatën tonë. Pra ta dhe të pyta. Inshallah. Po, hoqë ndëruar, Ferit Ademi, në fillim i pyta hapsir për gjininë femërore, për aktivitete edukative fetare, a janë këto mundësia aty ku jeni ju, imam? Është një pjesë, më i me thonë, e vogël për gjininë femërore, mirë po është më shumë për ditë tashtë Ramazanit që jemi në të, sidomos ku kanë të një gjerat, apo në namazën e trajive, për ndryshe, jo, saj përket aktivitetet veçanta për motra nuk kanë të një hapsirë, sidomos jashtë Ramazanit nuk kanë të një hapsirë, unë e thash, është një gjemat të vogël, është një gjamin dhe fanë vogël, që ndoshta i mungojnë disa prej gjanave që e du të ketë një gjamin, mirë po, në atë që është e mirë, është në kushtet mira, është e pastër dhe është objekt i ri, dhe elhamdullat, dhe më thonë, dhe në dikon është mirë. A do rëndërëft. Hoqë ndërëruar, po gjatë Ramazanit, aktivitetet, organizimi iftarave, a organizoni iftara në gjami, apo e thrasin hoqën në për iftarat e këfamiljet, apo më tregon pak kjo tradita e Ramazanit, si pëmbo atë të jo? Nga përvoja dhe maherë si stash që kemi qenë së vidi, kam po që është një energji shumë e mirë të Ramazan dhe ka organizim të mirë, ku patuj se gati gjdo në natë, ose mund t'i nëmërëj në gjishtë atë disën retë që ka nuk organizohë në iftarë në gjami. Lusë regjin, nëse kemi në dispozicion në fotografi të organizimet një iftarit, me hoqën Ferit Ademi, a? Ja, ta një ku përshojmë hoqën ndëruar, nuk di ju, a po eshin e foto e shfaqër një iftar me gjematën tuaj, apo ju e spigoni ma mirë se onë këtë foto. Dhe na fërë një lutën pak për organizimin e iftarave.
Po, kështë të tregu që si që jetë kështu, është dhe me thonë një formë, është vendi hapsira për organizimin e iftarit aty në xhami. Pra nuk bëhen iftarët bashkë në xhami, mirë po është në atë objekt të thash për qëndës, ku janë të gjitha pajisjet të gjitha, dhe me thonë kushtet që për më organizu iftarët, dhe organizohen gjithë në atë pëthuajse, iftarët nga xhamati, dyshëm nga xhamia, kështu më radhë. Dhe është vërtet, dhe me thonë një ambient shumë i mirë krijohet, ku pastaj pas iftarit kemi zakonisht ligjërata që mund të themi para namazit të jacis. Dhe kemi musafir të ndryshëm ku ftojmë shpeshherë nga xhami të tjera, por edhe ne sigurisht që jemi kemi derën që edhe kemi ndonjëherë në xhami të tjera musafir ku na thrasin. Por mund të them që çdo natë po ka domosdoshmë organizime iftare, madje edhe të çfyrë, edhe të çfyrë së bashku. Që kjo është domosdoshmë shumë e mirë, sepse dihet që bereqeti i iftarit dhe i syfyrit është shumë i madhë dhe alhamdulillah, shpesojmë që të arrim të alam shpërdim dhe kënësim Allah. Alhamdulillah, hozi ndëruar, na fol pak për namazin e taravive, si është mundësia që vinë gjemati me gjitha ato angazhime që i kanë për namaz të taravive. Është shumë e vërtet që kanë angazhime, sepse shumica nga ta punën e vazhdojnë, sidomos dhe shtopër i tyre ndrimet të natës, apo në orët të hershën të mëngjesit të kështu. Shihet nga, dhe më thonë, disa shprehjet e tyre që kanë vështirësi shumë, mirë po nga dëshira madhe dhe energjia madhe që kanë për mos më humbë të ravit. Çdo herë kemi një fluks, dhe më thonë, të gjematit, në namazin e taravive dhe kemi një atmosferë shumë të mirë. Mirë po, se për këtë taravive, dhe më thonë falen mesatarisht, pra nuk shkojmë të zgjosim shumë, apo të kryjmë hatme. Mirë po, asë nuk falen taravive, dhe më thonë, si së njëtë në disa gjamia, fatkesisht që falen shumë shpejt, por mundohemi që të arrujmë, dhe më thonë, atë kushtet e namazit dhe sunetën e taravive e pejgamberit alayhis salam, njërë që të arrim qëllimin për të cilat janë taravit. Për taravit që është nga përësim të pejgamberi alayhis salam dhe vetë nga fjala taravit që ka kuptimin me pushun e to, qëllimi është që më shumë të lexohet fjala Allah subhanahu wa taala dhe jo thjesht vetëm të kryhen si rekate. Edhe kështu që mundohemi të paktën fjalën Allah subhanahu wa taala ta lexojmë mirë, bukur, pak më gjatë se sa në namazet të tjera. A kanë mundësi gjemati analen dhe i 20 rëqate, apo për shkak të punës, kur bëhen 8 rëqate, dalin shkojnë për pushu sepse kanë si fyrin dhe puna i pret më nxes? Po, shi qa, saj për këtë rëqate, unë e thash nuk është në shumë rëci, edhe pse më dhebi jonë dhe në dy haremit falen nga 20 rëqate, pra dhe në më dhebi në hanefi, dhe kjo është në regull, dhe kështu duhet dhe provat faktikisht dhe mos në vendet ku ka ndërshta një keq kuptime. Mirë po, këtu që ka dhe arsye ndryshme, si thash, angazhimet e mëdha xhamatit kështu me radhë, në shumë prej xhamive kryhen nga 8 rreqat. Nga 8 rreqat e taravih dhe pastaj xhamati lirohet më herët, në mënyrë që të ketë mundësi të pushoj dhe të ketë përgatitur. Për shkak të angazhimit. Hoxhë nderuar, besoj që jeni të pajtuëm, me në nëknu pak Kur'an se minutat e emisionit tonë vetëm që po i vjen fundi dhe pse kemi që më folë dhe da duhet kohë edhe më e gjatë. Unë po presë që po pajtoni, me në nëknu pak pjesë për i Kur'anit dhe nëse nuk bona i tepërt, pastaj me në dhe një kuptim të shkurtër të asaj që ka ju e ledzoni për i Kur'anit apo këndoni për i Kur'anit. Po, inshallah, gjithsesi. Atëherë, fillojmë inshallah. Po, pres. A'udhu minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Allahu i ndroft, ja rojt shëndetin dhe zonin. Po, a bon tash me na të regu pak kuptimin e kësaj që ju e lexuat, sepse pjesa dërmuese e dëgjuesve të shikuesve nuk e kuptojnë. Knacin e kanë me dëgju, po, besoj që Po, unane. Allah shpërblet sigurisht si kjo sure është një prej sure dhe më thonë të shkurtra të Kurani Kerimit, por me përmbajtje dhe me një tematik madhështore, dhe jo e panjohet për xhamatin e thjesht, dhe që është surja pra e natës së kadrit, ku Allah subhanahu wa ta'ala letë për këtë natën të cilën gjindet pra nevojnë Ramazan, e më kërësisht pejgamberi alayhi salatu wassalam në ka informu se është në 10-shën e fundit, pra në njërën prej natëve të fundit të Ramazanit. Është nata ku edhe Allah së në dhe rëthet, vërtet është e natës në ne i kemi zbrit Kur'anin, fjallën e ti, subhanu wa ta'ala, e që fjalla më e mirë është fjalla Allah, dhe e cila ka zbrit në këtë dynja, në qilën e dynjas dhe ka bërë për natën më të mirë, natën më të mirë të vitit dhe më të vleshme, ku dhe Allah së në dhe është më e vleshme sësa njëmi muaj. Sepse në të ndodhin pastaj edhe shumë përveç zbritjes pra të Kuranit, ndodhin edhe shumë dhëdhit e tjera, ku kanë ardhur në shumë hadithe që mbushet qielli i dynjas me engjuj, me lek, në krye tyre edhe Gjibrili alayhis salam, fiha yufraku kullu amrin hakim, dhe në për çdo çështje do të thonë saktohet, diskutohet, vendoset, për çatë tër vitit që ka të të ndodhë dhe sa, kur sa do tjetoj dhe kur dhe dhe se kështu në ratë, pra është një natë madhështore. Mjafton që fjallë Allah ka fillu zbres këtë natë dhe me lajket zbresin, pikërish në këtë natë dhe thonë që më bushe të arsirë dhe njazë, më bushe të ka me lajke, dhe nuk ka ndër një hapsirë me sirë dhe njazë që vetëm se ka me lek. Është një bereqet i madhe, është një mirësi e madhe, dhe thirë me që gjatë kësoj natë e besimtarit të jetë sa më i përkushtu, sa më i përkushtu në namaz, në dhikët, në lutjet sinqet, sepse pejgamberi alayhis salatu nuk ka thonë lan qama lejlet el qadri imanën u ahtisabën, gufira lehu ma të qaddemu më dhembi, kush e në gjallë natën e kadrit me iman të pasër në Allah në gjelalu dhe me ibadet, adhurime të ndryshme, duke llogaritur shpërbimin e to, pa dyshim që Allahu do t'ja falë gjitha mëkatet që i ka bërë, që i ka bërë mëherë. Hoxhë, nderuam, Fred Ademi, unë i falenderoj në emër në timin, në emër stafit realizues të emisionet Ramazoni në mërgatën tonë, dhe në përgjithësi në emër të ekipit të radio televizionit Iliria, këto në Prishtinë. Allahu kabul i badet dhe adhërimet ju, familjarët tuaj dhe xhamatet dhe muslimanët në përgjithësi. Selamu alaikum, falënderit. Falënderit për ju shumë, për të ishën në herë, Zotë ju rujt, Zotë ju dhash sukses në punët e juja, në shumët e juja, falënderit shumë. Falënderit, selamu alaikum, gjendërëm. Pra të dashër dëgjues të lishikues mes të emisionit Ramazani me mërgatën tonë, në ishim në lidhje me Zvicrën, me imamin Ferid Ademi. Duke lutë Allahun Gjallëshanuhu, i badet të agjërim lutje të pranuara, deri nesër për në qëtëritën ko, miru pafshim, pas që dhe selame për ju.